Edhe edhe çështjet e mbrëmshme të partisë, të cilat mbetën pa u diskutuar mbledhjen e kaluar, edhe do kalon si më së miri. A pritet të shqyrtohen edhe kërkesat e grupit zjarri? Do shqyrtohen të gjitha çështjet që do të hapen nga anëtarët e kryesisë. Pikë rendit të ditës ishte. No. Është vërtet se është kërkuar gjë mos Xhaferi? Jo, sot ka mbledhje të kryesisë, edhe do shohim çfarë vendime dhe çfarë rekomandime mund të ketë prej Këshillit mbikëqyrës. Kur thoni jo, nuk është kërkuar? Jo, Këshilli mbikëqyrës ende sot nëse duhet do raporton për çdo vendim që ka marrë. Za shto që rëzgovarat i deneska? Në që zësit e prashenja ku ishte ostana në rëzgovarat një në pretodnë të sednica, ku ishte ke vidat të otvore një po krena të osrana në qlenovi të në apricat të osrëtar. Zëtë rjo zëmari, a priti që të merë në spilok të kontesin në dërmjet bëdejse dhe grupit zjarit? Shpresoj që po. Dali të oznaci dhe ka i baranjat në ugnenit e që vidat staveni në dnevën rrit? Në që se ko e prashenja ku ishte ke vidat po krena të osrana në qlenovi të në apricat të osrëtar, deneska ke mëzhe da se rëzgovarat. Hello. Hello.